Pas përfundimit të festave të fundvitit, fluksi i lëvizjeve në portin e Durrësit përreflektohet nga vendi ynë drejt porteve italiane. Referuar të dhënave zyrtare të autoritetit portual Durrës, nga fillimi i këtij viti deri më datën 4 janar 2022 janë përpunuar 6703 pasagjerë, prej të cilëve 5580 në dalje dhe 1123 në hyrje drejt vendit tonë. Gjatë 4 ditëve të para të vitit, nga tragetet janë realizuar 7 lundrime duke transportuar përveç pasagjerve edhe 2019 automjete, trailer dhe kamione. Ndërkohë po punohet me kapacitet të plot nga kompanitë e lundrimeve, sportelet, ndërsa institucionet etare po mbikëqyrin mbarvajtjen e përballimit me sukses të fluksit të hyrdaljeve nëpërmjet pikës kryesore kufitare detare të vendit. Nga data 15 dhjetor 2021 deri më 4 janar 2022, tragetet e linjave Durrës-Bari, Ancona dhe Anasjelltas kanë kryer 64 lundrime duke transportuar 56869 pasagjerë dhe 14840 automjete.